fuck, yeah, this one. This fuck was so good. This fuck. Test. This one? Yazı tor, top mu fuck? Yazı tor. İşlem. Nadir. Abu fuck. Afe boy. Unë e kishim të ati me presidentin e vendit, diskutuam për daljen nga kjo situatë pas votimit nga deputetë kuvendit të Republikës Kosovës të mocionit votbesimit ndaj qeverisë Kurti. U informuam nga presidenti për opcionet kushtetuse, cilat ekzistojnë për daljen nga kjo situatë. Si lidhe demokratike Kosovës, ne vlerësojmë se nuk është koha që të shkohet në zgjedhjet përgjithshme për shkak të situatës që kemi me pandeminë e koronavirusit, dhe po ashtu jemi të bindur se edhe zgjedhjet në këtë periudhë ose pas pak nuk do të na sillen në një situatë tjetër jashtë asaj që sot jemi duke marrë parasysh vullnetin politik të subjekteve politike të cilat hynë zgjedhje dhe dalin zgjedhje, dhe duke marrë parasysh që mocionin e mosbesimit e kanë votuar 82 deputet kuvend të Republikës Kosovës, që në kuptën se është shumica prej mbi 2/3 e cila ka drejtë dhe kushtetutën të ndryshoj. Ne jemi për atë që të bëhet një qeveri e re, duke ndjekur gjitha procedurat kushtetuse dhe procedurën që ka para pa e lag gjykimi i gjykatës kushtetuse të vitit 2014. Kjo qeverim do të kishte detyrë që me kapacitetet plota të angazhohet në zotrimin e gjitha aktiviteteve në luftë kundër virusit korona, cili virus tani po zgjerohet edhe në vendin tonë, si kurse në vendet e tjera, të punojnë në zhvillimin ekonomik, sepse do të balafaqohemi me një situatë shumë të rëndë, ekonomike, të papunësisë, ashtu si që po paralajmërohet që do të balafaqohen edhe vendet e tjera, por ne jemi një vendi parzhvilluar dhe do të kemi kujdes të veçantë që të ndihmojnë bizneset dhe të kapërcim të situatë, dhe po ashtu do të balafaqohemi me nevojën e dialogut me Serbinë për çfarë duhet jemi të përgatitur dhe po e cila këtë dialog do ta përkrahte pastaj përmes kuvendit të Republikës Kosovës. Mustafa, a ka përku emën presidenti për mandatar të në qëndërë një të dhote nga dëbëtëja të të tjera? Jo, sot s'kemi bisedu farë për emër, sot kemi biseduar vetëm për vullnetin politik të subjekteve politike, do të për çfarë jemi ne në këtë situatë. Unë besoj se presidenti do t'i ndjekë gjitha procedurat që ka para parë kushtetuta dhe gjykata kushtetuse, sepse ne në asnjë rast si Lidhje Demokratike e Kosovës nuk do t'hyjmë në një proces për cilin nuk do t'kemi besim të plotë që është proces kushtetus dhe i ka shterë gjitha mundësit dhe rrugë të kushtetus. Faleminderit Mustafa, ka mundësi se e vlerësoni vendimin e gjykatës kushtetuse ku thotë që kryeministri ka shkelur kushtetutën me vendimin për kufizimin e lëvizjes së njerëzve. Më përpara ju pati kritikuar Albin Kurti se ju jeni super kriminal që keni shkelur kushtetutën. Tash me nisun mja këthy zotit Kurti, kreç ka thonaj për mu, dhe të ullësha kreçisht nivelin edhe timin edhe të subjektet politikë që përfashë në fakt ajo që është dënë përpara për asociacionin komunal me shumicë sërbe, do të thotë nuk është dhënë si shkelje e kushtetutës, por vetëm se do të thotë nuk është krejt ajo në harmoni në disa pjesë me frymën kushtetuese, sepse nuk është theksuar asnjë nën e kushtetutës se është shkelje. Atë s'ka pas shkelje, por ka pas devim në disa pjesë nga fryma, siç e ka konstatuar gjykata kushtetuese. Tani kemi do të thotë një akt gjykimi i cili thotë në mënyrë drejt për drejt se në shkel nenet e kushtetutës Republikës Kosovës, që kanë bëjmë me drejtat dhe lirite e njeri. Në qofë se shkelin drejtat dhe lirite njeri, ajo në kupton që shkelje randë e kushtetutës. Unë tani nuk pësë cilësoj se
a është dikush aty, do të thotë, kriminal, superkriminal, ma pa kriminal, por gjithë ne kemi bërë vërejtje ditën që qeveria ka pruat vendim, se një vendim i tillë nuk ka drejtë të dihet ta sjellë qeveria, por duhet ta sjellin kuvend, në vërtet deputete kuvendit Republikës së Kosovës. Unë jam i bindur edhe mendoj që qeveria duhet të kërkoj falje qytetarëve të Republikës së Kosovës që ju ka sjellë atyre kufizime jo kushtetuese, dhe po ashtu të merr mend që edhe sa është qeverinë detyrë mos bëj veprime të tilla të në kundërshtim me kushtetutën, edhe veprimet e pushtetit pa kufi që dëshirojnë ata ta zhvillojnë dhe ta ushtrojnë Kosovën. Faleminderit.